Pop videoklipi më i mirë. Atëre të nominuar janë, po i shohim. Në fundit është diçka më e vështirë apo më duket. Toni, unë e kam duar, ju e së keni zbulu, ala se kush. Mirë, mbaj e duar. Okej. Okay. Ta, edhe nuk është edhe as lehtë, është reagimi. A me majta? Është reagimi publikut për gjitha këngët. Le të vjen në shpati të ta merë shmimin që të ndashtë. Po pëlqen. Ale shpati! Urime, urime, urime. Shpati urime. Falenderit shumë. Edhe unë kisha për thënë diçka. Po? Kjo mund të them se s'është merit e jemja, mund të të them si Adelina, kjo është merit e bashkëpunëtorëve të mi, Our Entertainment, regjisori Blazhe Dulev, dhe merit e nënës e cila më ka përkrahur ndashgana, morale, financiare dhe gjitha aspektet. Përshëndes të gjithëve dhe suksesën më të qeshme, zhurma sho. Si do të qële tjetë, ju keni përfaqësuar shumë mirë të gjithë dhe fituat, urime shpatin. Falenderit shumë. Zdo të mirë.